Ndërsa pritej që në merkaton e dimrit Dinamo të shtonte radhët me element të rinj cilësor, ndodhi krejt ndryshe me largimin e Ahmatajt nga formacioni blu. E për më tepër duke përforcuar një rival direkt në luftën për titull si Partizani. Të përballojnë mungesën e Ahmatajt duket se nuk do të jetë lehtë për Dinamovitët, që tashmë shpresojnë të mbushin boshllëqet e krijuara me afrimin e 6 lojtarëve të huaj, 2 senegalez dhe 4 brazilian që gjithsesi do të jenë në provë. E megjithatë objektivat e Dinamos për sezonin futbollistik nuk ndryshojnë. Ndonë se largimi një titullari të rëndësishëm duket i vështirë për t'u kapërdir. Largimi i Ahmatit është diçka që ne nuk e prisim, ose ne si staf nuk na duke pranushme. Me gjithë aq i nevojshme sa ishte edhe Ahmatit, është mundësia që me ardhin e të tjerve ose të rinjve, si që është folër dhe si që pritet, të shikojnë të mundshëm për zëndësim. Kipi do më thënë, do vazhdoj me atë objektiv ose me ato që i kemi caktuar ne si staf edhe vetë presidenti. Ata që përgjigjen për rezultatet janë për herë trajnerët, me gjithë se përgjegjësia nuk është në sinkron me vendimarjen për afrimin apo largimin e elementve bazë në skuadër.